Në ndërkohë në ambientet e fabrikës Komodita, kanë qëndruar përfaqësuesit e kompanisë së njohur në botë, Jysk International, Lawrence Müller, drejtoresh e blerjeve internacionale, dhe Peter But, Lautrup, menaxher i kategorisë së dyshekve. Në një hap të rëndësishëm për forcimin e partneritetit, Komodita dhe Jysk International ka vendosur fillimin e një bashkëpunimi të ri me një marrëveshje afatgjate për prodhimin e dyshekve dhe mbishtresave, të cilat janë të destinuara për tregun global. Marrëveshja përfshin prodhimin me një sasie të konsiderueshme të produkteve që do të jenë prezente në përpikat shitje të Jysk në gjithë botën. Gjatë kësaj vizite të rëndësishme, përfaqësuesit e Jysk International u pritën nga drejtori Errol Shabi dhe menaxhmenti i Komodita, ku u diskutua për fillimin e projekteve të reja. Ata njëkohësisht patën mundësinë të shohin nga afër proceset e prodhimit dhe të vlerësojnë standardet e larta të kontrollit, cilësisë e cilësit që ndiqen në çdo hap gjatë krijimit të produkteve. Përkushtimi i Komodita është që çdo dyshek dhe mbishtresë që prodhohet të përmbush standarde ndërkombëtare dhe pritshmëritë e larta të konsumatorëve. Bashkëpunimi i Komodita me Jysk International është një dëshmi e besimit të ndërsjellë dhe sukseseve të mëdha të kësaj fabrike të arritura deri më tani. Nga ky bashkëpunim afatgjat do të ketë përfitime të mëdha për të dyja palët. Do të ndrojmë tani temë. Enver Sekiraça do të përfundojë në borë